pali liruar për si gjithmonë, si gjithmonë, si gjithmonë. Pra këtu jeta e një mace dhe një qeni është më e lirë se jeta e një shqiptari. Në qofse një shqiptar do kishte dhunuar një mace, kishte torturuar, do bënte 10 burg. Më kuptoni? Po, e kuptova paralelizmin që bët. Por a ka patur reagime për faktin që këta policia janë liruar? Asnjë reagim, sepse nuk është, shiko. Juve në Shqipëri duken çuditëra, ndërsa këtu mua më së bëna si përshtypje, sepse ne kur nuk kemi parë ndonjë dënim të një polici që ka vrarë emigrant, fëmijë shqiptar 13-14 vjeç. Unë u sjell për shembull juve disa shifra që gjatë kohës që unë jam në emigracion këtu 32 vjet, policia greke ka vrarë 97 emigrant shqiptar.